Kiddy Cable Car 3. Fala. Yeah. Golf 8 eco-friendly. Yeah, Golf 8 hybrid, shumë pej, sa shumë i shpejt. Na jep një test la? Ja, një test, pja jepim qëta asha? E një gati. Opa, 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 opa. Së në zeja lo, bateria. Opa, opa, që op. Oh, më shku më në syzat, babljak. Jena të shku mila që ta është kërët. Unë e Kidi, unë i shok i Kidit. Nej, se unë se kom kërën që ta është se ka shku shku ta në fakultet. Ama unë e vishu një me këtu me kamiri. U bëjna një qizim pa lidhje. Erda pak në Selanik se... Nima që ishë shumë lirë. Amo private room, Jackie Jackie. Edhe kreveti veti. Të këshyrim që është pëkallojna në Thessaloniki. Tash kena orë në fucking Thessaloniki edhe përshkojnë të një qëndër shtu. Ama bësht kamir. Përshkojnë të një qëndër se... O, oh, qëre që Tesla sa i bukur. Ku, qëra valanin plejde, qëra valanin. Dhe me thonë ke me valan plejde. Wah. Ju kësha lukët me bo like këtë video. Kjo vish një chill vlog, a bedin qysh? Edhe yes, we chillin. Qky ko ka një farveni me pjatë kafe edhe shumë ko ka nice. Edhe qëtu prap kafe. Edhe yeah, qëta shpon gjitë mi qëtu? Po shkojmë nalt edhe me Imran me over the book se katastrof unë t'jena. Shumë. Vish ve! Qka, po hala, po marrëm. Po ta marrëm edhe një që shtë. A dojnë? Ha? Ju, pa, këtë e kohë. Po s'bë një ajgoret. Opa, prit, prit, prit. Opa! Grosi 10 out of 10. Shumë i fort ke suflaqa që vi thujem na. Greqia për këto është Lush. Plus 10 euro autobusi. Hajt Valdrin në, sa? Hajt Valdrin. Mas këshër. Mas këshër. Amanet. Nale i zet. Jena orë të vendi ju në pak. Libra. Hej, shumë paska sana interesant. Për Maraklit Sport. Qëtu suvenire paska, hej. Qëtu që ato morë dhe si kam. A i moment që kam katë të si kam. Aha. Here, it's here. Paska, ha? Pa të në? Qërë ma gamerë në teme. Në kari. Më në kështë pe këshurë se. Shumë e. Më va, qërë. Në va faci logitiko? Nuk po më lërë ahat, valë knej, valë anej, valë knej, valë anej, jo. Hello. Hej, apo shkojna? Bëva. Interview. Jena raskapit. So, kilometra, kolon pat në kufi të kata? 4 kilometra. Jo, së pat kolon malon. Që se leo? Kolon në truk në apos. Me s'pe një drogë rinja, se që rësallit të mund me pi drogë. Kena ardhë në stare bukse. Na bof mirë. Na e ka në qitë për hunë, një farë ljope që punoj kem rana. Nëse e të e pashit vidja, në... Nesër, kur të veshna, ndrejshna mi bënda fata.
Moram da bukam furt para se më shku në hotel se... Më snapen nga zot nisi në ato vlogi të fe. Zolon, s'ke të rok njëri kamin. E gati me hec, sa gjysë ure? Gati. Mirë mëndjes, si është dita e dytë, ora 10:24, e data 24 shkurt. E gjatë gjithë e kam ditë njën. Kërku një spjanin. Po hajt. Apo do kemi bukur. E di që po, falem derit shumë. Qëta është nga dalë, nga të shku më ngur dhe buk. Jena dhe kunti, edhe... Ata dy për para, na ma për mas, edhe... Buk! Qëta është ullim me hëngur dhe buk, qëtu me pa mi kadeti, kishë. Amo, ja vlen me cek që në orë me 10 euro bilet këthyse. Që kjo furë dhe shumë me furë ta. Hajde, na i furë me greqin komente me ma... Me Selanik qëta është që u bo trendë. Qëta është të bo foto shkur ta. Edhe greku, tëne? Ish dej. A një të shqiptarit? O, po të mirë, po të duke. Te pravojna? Crispy, një dhe ojë, Baba. A nia përplaç të mërë. Ta është të një Vodafon, voda po vdhen më mërë. Në shatëm e kiden. El Shefe! El Profesoro! Ti për programi ke bu. Flok të në shkua, ne? Kena nevoj për Photoshopin jo. Hajde, ku për shkujna? Kale të amin? Ha? Hade! Në ujkë. Këtë jënë ndarësëm. Jo, pëtë i ka ura unë i me morë me vejti, se kjo a di që ma bënë, kjo një foto ma bënë edhe se më nëra. Unë e kam qepë, shumë interesantë, unë e... Pasha Allah e... Unë e i qesë boba, fëtë edhe. Kështë me dosh me qitë i kënë, ku më qetë mund të i kosh? Na. Qashtu edhe unë, qam jemi në ati. Hajde, Valdrin, ja bëjt një foto ato, ja bëjt një foto të ty, mu, qësh mi bënë, ej. Tash për zë... Njërë ndërë. Si e normal.